القسم الخامس والأخير من هذا المتن المبارك ذكر فيه المؤلف رحمه الله تعالى ما يتعلق بالإيمان باليوم الآخر كنا كل ما يكون بعد الموت. Pjesa e pest e këtij librit është aja përmbyllja saj. Pra pjesa e pest e librit është përmbyllja saj. Aty autori cek atë çfarë do të fol për ditën e ngjalljes çfarë do të pas vdekjes. Wa dhakara fi wujub al-hijra min balad al-kufr ila balad al-islam wa hiya baqiya ila qiyam as-sa'a. Në gjithashtu aty autori e përmend çështjen e emigrimit, që ajo nuk është ndërprerë dhe vazhdon derisa të do rinjall. Wa dhakara fihi aydan ta'rif ibn al-Qayyim rahimahullah lit-taghut. Dhe po ashtu në këtë përmbyllje e cek edhe terminologjinë që ka dhënë Ibn Qayyim rahimahullah fjalës tagut. At-taghut min at-tughyan min tajawuz al-had, yani tajawuz al-had fi al-ahjar wa al-ashjar, sar ya'budha min dunillah, hiya ahjar wa ashjar. أو تجاوز الحد في العلماء والأمراء أطعن في معصية الله ولا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. فرا تقول تشت أن أنا جسور كان كمتي من كلمة كفينة. أشت كلمة كفيرة جايز ده جاية شيء أتبران يريو. شوف تايا تشت يا غور تاش تشت غوري دروي أتبران متو ديرس أي أدوران. Apo ja të prandë edhe me pushtetar dhe me dietar, duke u bindur atyre në atë çfarë është ndaluar ose ka ndaluar Allah, ndërsa nuk i ta kanë binda dhe krijesë duke kundështuar krijusin. Në amë e kolë të tawakit këthirun, wa rëusuhum khamse. Dhe thët edhe e cek ato i ka ime që tagutat janë shumë, mirë po kohat e tyre janë pes. Iblis në udhu billahi minë. Është kategoria parë dhe me keqë është iblisi kërku imbrojt e Allah nga. Wa men ubida wa hua radhi, an ju ubed min duni illa, mithalu ja ti lejke insanu, an hani lak e arka u jasqut, radhit bi hadha fa anti tawud. Kategoria dytë e tagutave është të adhurohet dikush dhe të jetë i kënaqur që të tjerë të po adhurojnë. Siç është të adhuroj dikush dikën duke u përmulur atij kështu me radhë, të jetë i kënaqur të mos e çartoj për këtë veprim. Naam, al-thalith man da'a an-nas ila ibadati nafsi mithl fir'aun. Kategoria tretë është që ta ftoj ai vet dikën që të adhuroj atë, siç është rasti i faraonit. Ar-rabi' من ادعى شيئا من علم الغيب فهو كاذب والله وكافر كفرا اكبر. Kategoria e katërt është ta pretendoj të fshehtën dhe ai padyshim është gënjeshtar dhe me kët është i dalur nga feja e Allahut të madhruar. Al-khamis man i'taqada an al-hukm bima anzal Allah bighayr ma anzal Allah musawi li-hukmi Allah aw ahsan aw al-hukm bima anzal Allah la yusrih idha i'taqad fahuwa kafir kufr akbar mukhrij min al-millah. Dhe kategoria 5 e kokave të taguta është që të besoj që ajë cilë nuk gjekan me që ka zbritë Allah, këtë veprim është mëj mirë se ati që se ajë që gjekan me që ka zbritë Allah, pra barazan gjekimin e Allah me gjekimin e tjerëve, ose thëtë që gjekimin e tjerëve është mëj mirë se ajë Allah, ajë me këtë delë prej fejës dhe bëtë pa besimtarë. أما إن اعتقد أن حكم الله هو الأصلح للبلاد والعباد ولا يمكن أن يأتي حكم مثل حكم الله أو أحسن لكن قدم حكم القوانين أو الطواغيت لهوى في نفسه أو حب رياسة أو منصب فهذا كفر دون كفر كفر أصغر لا يخرج من الملة لكن على خطر عظيم. Kurse kategoria tjetër e ati që nuk gjykon me ka zbritë Allah është si që rasti ati që beson që ligje Allah të është mëj mirë se ligjet e tjera dhe nëse nuk është i përshtatshëm ligje askoj tjetër për se ligjet Allah që të gjykohet me të, mirë po gjykon me ligje tjera për shkak dëshirës për pozit apo për shkak do një epshin dhe i pasuris apo do një gjë tjetër, këmë me këtë ras nuk bënd kufër të matë që nëzirë nga feja, mirë po bënd kufër të vagël që nuk e nëzirë nga feja, por është prej mëkatë më të mëdhaja dhe është kënjeri është në vazhdimisht në rrezik shmeri që të bëj edhe kufër të matë. Naam, khatëm Allah subhanahu wa ta'ala lana wa lakum bit tawhid, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyya Muhammad, wa alihi wa sahbihi wa sallam, jazakum Allahu khairan. E lusëm Allah në madhruar që na përfundaj jetën tonë këtë botë me tawhid dhe me një shmeri ndaj Allah të madhruar. كيا اشتا يتفاكشن برتتان الله دين بسميرتي وصلى الله وسلم على نبينا محمد.